Edhe jena këtu me Kingin e Tetovës. Kingin, Arsimin. A ka hoq? Po, vlla. A është haram me vozit Mercedes? Jo, hiç s'o. Si të kish pare, kraj, G-klasës. Okej, ka da se s'bam ja nis video pa shoutout. Shoutouti është Ando El Hasa. Shumë faleminderit që ke komentu i parë edhe më pësëmëlle. Nëse do ti më konë shoutout videon tjetër, atëhere myte me një koment fantastiko shkencor të që kjo video. Okej, shihni në videon se është super fire. Okej, më pësëmëlle, kena orë këtu qarshi edhe jena bashkë me Me kanë? me Kingin! Kingin! Ja me që Kingi ku gjo? Kingin, Kingi bacër, okej. Ej, shka ku mi diçka ju s'ni ti bo like të video të Hamzëzve? Wallahi, bilaj s'ni të bo mirë, ha? Bërë like! Bo në like, subscribe, këtë senet, mani Allah. Hamza, thuj edhe ti. Le të shka ta. Na ngojnë ndoshta. Le të shka ta. Po janë jam amanetin punë njeri. Aba, bo në like, ha, la, shka puna, bojnë një like, Allah. Bojnë mos e korritni. Që kina me bo shumë video, si mos ta bojni, s'bojnë. Qena orë të. Se do të me këshirë diçka këtë gjithmonë. E ta shumë se shka më morë. Ai kam bo like, o, ti, O, se ti, ti... Like, bane vi. Like, shenja e like qështu. E, qartë. Edhe pa pare, plusa. A i ngut! Futja like! Një like i se do. Tash, ne do ecë rrugës e çarshisë. Ku ke ti? Jashtë. Ka çarshia. Tamam, fajnë. Okej, më pësë vëllai, kena mri në studio edhe e kena këtu Nimetin me talentin e tij që është të lujt Shumë shumë talent. pipa. Asi 5 do është me tonë. Edhe tash shumë se që përshkon lojën e vetë. Shohu? Tash Nimeti me talent. Jo, alo, alo më të këtë, alo. Ta. Fajnë edhe like, fajnë edhe like. Fajnë like se pa pare. E le dhe çka tha. Bërë like. Okej, pra njerëz, jeni të po sa hoti është 12 e gjysë. Edhe unë jam të kompjuteri, këshire bishën. Unë jam të kompjuteri duke edituar ose montazhuar. Edhe, Ndërsa u presi duke lut e futboll, shkoj të lujt? futboll. Ja, be. Okej, si do që t'jetë, ju klikoni like-in, klikoni subscribe-in, edhe jena të inqizu me kamerë. By the way, jena këtu me kamerë të inqizu, kështu që e meriton me ja fut like kjo video. E meriton me ja fut like kjo video. Ajde. Vish pak? Mytë me like. Okej, më pësfamëlle, jeni të pa, sa hati është 3. Edhe Hamza Maps TV sa ka kry montazhën e videos, shpresoj që jam tu po. Tash më pësfamëlle, veç duhet me ja tajt gjumit edhe më kur qomë ka nënë sa hati, do të më hongër buk, mi bu ushtrimet atë rutinën që e kena edhe me këshirë me inqizu në sen, ose me editu vlogin që është tash nuk e di e cika më herët. Duhet me editu vlogin që ju vetë se e keni po. Edhe ai vlogi është për këtë pishën qëtu. A e të po? Po. Kështu që mos të hupi shumë vakt vetës, qara ose gjumë. Okej, ma pësfamëlle, që aty ku e përfundum ditën e djeshme, jo. Pak sot e pas na përfundum në tretë natës. Që aty e startojna një ditë të re, ose startojna me pjesën e vlogit. Kurse, që edhe njëri që shlen. Sot i 10, kja alo të flej. Haj kuku, mre. Te kjo video jeni të më po flok më të mëdha se te videoja kalume, po kjo video është inqizu para asajna. He, he? Okej, mos të humbim shumë kohë, vazhdojmë me skena tjera. Great. Udhëheq. Qëtu? Qëtu? Që ma ngër bukë? Për një me kam. Pashallah, për një me kam. Që ma ngër bukë, hec. Shkoj me hangër bukë. Like dhe subscribe. Mos harroni. Ok, më thamë le, jena këtu Tu lujt edhe tu bu live stream një kosisht, nuk e di a shihet Po si do që t'jetë Që u po dikush fitoj shoutout Edhe jena këtu me PC në re Live i parë me PC në re Hajde shkojmë Që Fokus Që valla Që Që ti edhe Hamza Mops TV Ej, ok, më thamë le e kryta edhe live-in edhe tash kanë orë dhe musafir Shkoj të nej pak me musafir E qështu Hajde shkojmë. Ej, ok, më thamë le sot ditë e re edhe jam të shku për me ble me hangër diçka. Se me të pagatë. Kështu që të shkoj të blejna, të hajna edhe mos anejna këshyrmi se shka kina me bo. Është një video shumë e forë për sot, surpriza Alaudinin dhe Hamza Mops TV-s, ta na këshyrmi edhe shka kina me bo. Nuk e di, jam të dritë pak dorë, më duket, se më të po vetën. Se di që ish po shkon në gjëzim. Mike, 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 Mike. Mike, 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 Mike. Që? I mora më pësamëlle. Tash vija ka shpia, shkojna edhe të hajna. Në të Së është të pëlqy vlogi dhe qëtu, futja like, futja subscribe. O, dhe çfarë thumbnaili ka dalë të video, surpriza Alaudinit. Oh my God! Hajde vazhdojmë. Edhe më pësamëlle, erdha në shpi edhe tash, do të më hangër bukë. Hajde shkojmë. E, ok, më thonë, ti bëjmë shtrimet edhe shihemi pas pak. Wow! A e po se çfarë vranësire kënë saba. Që staj. E që të më nalë. Kënallë billi. Okej, na të shkojmë në studio. Hajde, let's go. Vazhdojmë. E, okej, jena në kërë këtu bashkë me... Kush je more ti? Në këm? Jo, se di. Që do se më njofin, no. Kush jam unë është? Ja, se di, nuk shihesh. Që do se më njofin, no. Bashkë me vlezërit. Mësoj që do se më njofin. Ah, okej, s'ban me inqizu se e njohin kejt. Kështu që i ka të shku në studio me inqizu. Edhe, like, subscribe, share në video. E, jo, kena shumë dhe jena këtu me Kingin e Tetovës. Kingin, Arsimin, ose Agën Hoxh. No, be far kingi. Si në video dukesh my god? E? Në video, my god dukesh. I gatëve pse? Okej, Alaudini e pas një intervist, në podcast, edhe tash e pata rastin edhe më taku prej afër se edhe ja përcilli video të shumë, edhe respekt. Më më qesësh në internet. A, jo, vetëm kamerë. Edhe Arsimin e haroj neve Hamza. Mini Ja, ja, kur ja. A ka hoq, a ka hoq. Ani, ani. Ja, ja, kuri. Ani, ani. Ani, ani. Ani, ani. A ka hoq? Po, vlla. A është haram me vozit Mercedes, he? Jo, hiç sa. Si të kish Valla, pare graj G-klasës. A që për shembull në hecin kam? Ma marrë. Ma mira. Rrugës të qytetit të Shkupit. Janë që vlogera të bo vloga. Okej, na më bo. Okej, Sugjën. Po, mirë mirë që ka ushë. Bismillah. O zot, do mirë edhe ti. Faleminderit. E jo, erdhëm në studio edhe e kena këtu në metën. Meta po të punon kompjuteri. Po, shumë fort. Ja, fort. Këtë tjerit me ka zënë gjumi. Kush e ka zënë gjumin? Jo, qutë ka kam falë. Mos u shaj. Ja. Edhe kjo tjetrin e ka zënë gjumi, kjo tjetri të lujt diçka kompjuter, edhe unë t'i këshir tash ta qeli pa kamerën të gjizoj. U lodha të folë. A i kam një pyetje unë për ti. Pse kur nuk ulesh veç në kameri? Se kam mizan... Sahati 2. Mos bojna shumë zhurëm se njerëz flenë që si vakti. Nuk jam se unë gjunglash me nej qutë. Okej, do shkamona, kaq ishte sa i përket këtij vlogi. Shpresojmë që të ketë pëlqyer. Faleminderit që e keni kthyer vlogin deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe edhe nëse doni alo ma shumë video me Alaudinin, Nimetin, me grupin, atëherë me kliku like videon, a? E di, e di që s'u më dëshproni ju mu, e mytni me like. Ajde, shihemi videon tjetër. Peace out.